بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falenderojmë dhe lavdërojmë Allahun e lartësuar, ashtu siç e meriton ai xhalla shanu. Selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Vazhdojmë edhe sot me lejen e Zotit xhalla shanu dersin e 34 me radhë nga komentimi i Kur'anit famullar, që neve jemi mbetur tek ajeti 62 i surës Al-Baqara, ku me lejen e Zotit xhalla shanu sot do të shpjegojmë vetëm këtë ajet për shkak të rëndësisë, si gjithë ajetet tjera, në mënyrë që neve, si besimtar, të marrim dobi nga komenti i ajeteve të Kur'anit famullar. Në dersën e kaluar, treguam gjithashtu disa cilësi të cilat Allahu xhalla wa ala i ka treguar për Bani Israilët, pyetjet e shumta që ja kanë bërë pejgamberëve të Zotit xhalla shanuhu, devijimet dhe kthimin prap në fenë e Zotit, pendimin dhe gabimin, domethënë kështu ka shkuar jeta e tyre, derisa Allahu xhalla wa ala tregon për ta që është i hidhruar dhe do e meritojnë dënimin e Allahut. Allahu azza wa jall pas këtyre cilësive bën një ajet të Kur'anit famullar, kohë pas kohë, ashtu siç neve e kemi vërejt, kur i tregon Allahu disa cilësi, pastaj ju thot që pse jeni ju bitë e pejgamberëve, nuk do të thotë kjo që nuk do të dënoheni dhe nuk do ju rrugë këtë dënimi i Allahut. Pastaj prap fillon me cilësi të ndryshme, pastaj vjen ajeti ku Allahu azza wa jalla thot innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ky pra është ajeti që neve me lejen e Zotit do e shpjegojmë sot. Allah azza wa jalla thot innal ladhina amanu, ata të cilët thanë që besuam Allahun azza wa jall dhe besuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, wal ladhina hadu, dhe ata të cilët I thanë vetit jehudi, wan nasara, dhe të krishterët, was sabiin, edhe sabejët. Pastaj Allah azza wa jall thot men amana billahi wal yawmil akhir, ai I cili prej tyre ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit, wa amila salihan, dhe ka bërë vepra të mira, fala khawfun alehim wala hum yahzanun, s'ka frikë për ta dhe nuk do të ketë pikëllim në ditën e kiametit, në qoftë se ata kanë besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra ky ajet, të dashur vëllezër, na bën me dije disa grupacione të njerëzve që thirrën në besim. Allah azza wa jalla thot innal ladhina amanu, është për qëllim besimtarët, muslimanët të cilët e kanë besuar Allahun xhalla sha'nuhu dhe gjitha shtyllat e imanit dhe gjitha shtyllat e islamit, dhe e kanë besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë besuar Kur'anin famullar. Wal ladhina hadu, dhe ata të cilët e quanin veten jehud. Hadu, pse janë quajtur jehud ose hadu? Për shkak se kjo fjalë rrjedh nga fjala teube, që do të thotë janë pendu shpesh. Shpesh kanë gabu, sikur që e kemi pa në derset e kaluara, kanë gabu me Musa alayhis salam, prap kanë kërkuar falje te Zoti, Allah ja u ka fal. Prap kanë rënë gabim, prap kanë kërkuar falje, prap ja u ka fal. E kështu me radhë derisa u ardhi hidhrimi I Zotit. Disa tefsirologë të tjerë thonë që janë quajtur jehud për shkak se Jehudha, biri më I madh I Jakubit alayhis salam, e ka pas emrin Jehudha, dhe për këtë edhe janë quajtur me këtë emër, ndërsa inshallah taala më e afërta është ajo që ne e thëmë më herët, për shkak se ajetet e Kuranit aludojnë, ashtu siç thot Allah azza wa jall në gjuhën e Musës, inna hudna ilayk, ne jemi këtu tek te o Zoti jon, hudna ilayk, për këtë edhe kanë marrë janë quajtur jehud. Wan nasara janë quajtur të krishterët. Janë quajtur të krishterët të cilët e kanë quajtur veten e tyre me këtë emër, me të cilin nuk ka zbrit Zoti xhalla shanu diçka të tillë. Nasara
është shumës i fjalës Nasran, i cili do të thotë që e kanë ndihmu njëri tjetrin, dhe për këtë janë quajtur Nasara. Ashtu siç e lexuam ajetin e Kur'anit në akşam, ku Allah Azza wa Jall thotë në gjuhën e Isës alayhis salam, ja ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah. Jeni ndihmëtar të fesë Allahut. Ose men ansari ila Allah. Isa alayhis salam i thotë men ansari ila Allah. Kush është ai që ja ndihmon fenë Allah? Qala al-hawariyun nahnu ansar Allah. Hawariyunët shokët e Isa thanë ne jemi domethënë ata që ndihmojmë fenë Allah. Për këtë janë quajtur Nasara. Ndërsa një transmetim tjetër që vjen në tefsir janë quajtur Nasara ose të krishterë, që ne e përkthejmë, për shkak se Isa alayhis salam ka qenë një fshati që quhet Nasira. I çajt fshati e ka pasur emrin Nasira. Për këtë edhe e kanë marrë këtë emër që Allah Azza wa Jall me ta i quajnë në Kur'an, ku thot men ansari ila Allah, ose ata thojnë nahnu ansarullah. E kanë quajtur veten e tyre si ndihmtar të fesë së Zotit kohën e Isaut alayhis salam. Was-sabiin. Allah Azza wa Jall për këtë ajet po thot innal ladhina amanu, ata që besuan, pra muslimanët, besimtarët, walladhina hadu, edhe ata që i thanë vetit jehud, wan-nasara, edhe të krishterë, was-sabiin. Sabiin janë një grup i njerëzve që sot nuk e besoj që ekzistojnë, dikun ka mundësi të ekzistojnë pak në Irak. Ulemaja të tefsirit kanë rënë polemik kush janë këta. Disa thonë që janë njerëz mes jehudizmit edhe zjarputizmit. Mes jehudizmit edhe zjarputizmit. Kanë adhuruar me lajke thonë. Disa thonë i kanë adhuru yjet. Disa ulema tjerë thonë ta nuk kanë fe fare hiç. Në asnjë në fe që i njohin njerëzit nuk kanë qenë. Kanë qenë të lënë anësh në natyrshmëri. Për këtë janë quajtur Saba. E mushrikët e Mekës, kush e ka pranuar Islamin dhe e kalon fenë e tyre, pra s'kan qenë as mushrik, as kanë qenë me nasarat, as me jehudët, as me muslimanët. E ata që e kanë pranuar Islamin kohën e mushrikëve, prej muslimanëve, sahabëve, ata e kanë quajtur Saba. Domethënë e kanë quajtur Sabej, domethënë ky është dalë prej feve krejt. Në formë përbuzëse mushrikët e Mekës e kanë përdorur. Për arsye se thu gjithashtu në një transmetim, ata kanë qenë prej njerëzve që kanë thonë la ilaha illallah, po s'kan pas pejgamber. As nuk kanë pas libër të caktuar. Vetë që e kanë ditë një fjalë la ilaha illallah për Sabejt. Ndërsa të tjerë thonë që e kanë pas një pjesë të Zeburit, e kanë lexuar Zeburin e Davudit alayhis salam, e Allahu Azza wa Jall ju thotë që ata të cilët e besojnë Allahun edhe e kanë quajtur veten jehudë të krishterë dhe Sabej, me kush që ta besojnë edhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe kanë bërë vepra të mira, fala khawfun alehim wala hum yahzanun. S'ka frikë për ta, s'ka pikëllim. Nuk ka frikë për ta, për të ardhmen e tyre, për shkak se po shkojnë në ahiret, wala hum yahzanun, edhe as s'ka mërzi për ato që po e lanë nga dynjaja, sepse njeriu ka frikë për të ardhmen e tij. Kur shkon me një vend që shkon sefte, ka frikë. Nuk e din çka do të ndodhë, nuk e din të ardhmen e tij, shkon me një vend të panjohur, ka frikë. Dhe mërzitet që e lën vendin e tij të njohur. Për këtë Allah Azza wa Jall thotë fala khawfun alehim, s'ka frikë për të ardhmen, wala hum yahzanun, edhe s'ka mërzi për ato që po e lanë. Dashur vëllezër, men amila salihan prej tyre, ata që kanë punuar për vepra të mira dhe kanë punuar vepra të mira derisa i kanë zonë vdekja duke qenë besimtarë. Ky ajet, dashur vëllezër, Imam Ibn Jarir Taberiu rahimahullahu, që nifet si baba i tefsirologëve, thotë që shkak i zbritjes së këtij ajeti është Salman al-Farisiu radhiyallahu ta'ala. Shkak i zbritjes së këtij ajeti të Kur'anit është Salman al-Farisiu prej sahabëve radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Për arsye se Salman al-Farisiu ka qenë zjarpotist. Dhe Imam Ibn Jarir e bën një rivajet interesant të jetës së tij që ne e kemi sfiguar kur i kemi sfiguar sahabët e Resulullah, jetën e Salman al-Farisiu. Salman al-Farisiu ka qenë shok me djalin e mbretit të Persisë, shok i ngushtë. Dhe gjithmonë kanë dalë së bashku me kuajt e tyre në gjyëti ose në peshkim. Kanë dalë së bashku, ka pas shoqëni të mirë me ta.
Dhe një ditë 3 ditëve e ndëgjon një njeri pranë një zjarri duke e lexuar një libër dhe duke qajt. Duke e lexuar një libër dhe duke qajt. Edhe afrohen afër tij dhe i thonë kush je ti? Çfarë është ky libër që po e lexon? Ai njeri ka qenë domethënë një rabin i cili e ka lexuar Injilin e Isaut alayhis salam. Thotë nëse dëshironi me marr dije, doni me zhdry prej kalit e me ardh me ul si nxënësi para mësuesit, edhe pastaj unë më dhon juve dije. E ti më nejt në kal edhe me marr dije nuk shkon kjo punë. Domethënë më nejt në kolltuk të shtëpia edhe më thon valla unë ku më shku me ngu ders, nuk shkon kjo punë, të pi çaj. Do të më ardh me nejt me dëgju ders. Edhe nëse dëshironi me ditë cili është ky libër, çka kanë to, çka ka urdhëruar Zoti to, atëherë uluni unë jam mësoj. Ai dhon ul, ja ka mësu Injilin, ju ka treguar që Allah Azza wa Jall ka urdhëruar që më adhuru vetëm atë, dhe se pejgamberi Allahut është Isa alayhis salam, dhe se Allah na ka ndaluar zinon, na ka ndaluar vrasjen, na ka ndaluar këtë, ka ndaluar atë, dhe ju thotë që ju e keni të ndaluar me hangër dhe me pi prej popullit ju sepse janë mushrik. Këta djemt e ri, Selmani radiallahu ta'ala anhu dhe djali mbretit e pranojnë Islamin, do të thonë hynë në fenë Islamin që ka qenë kohën e Isa alayhis salam. Dhe kthehen tek mbreti. Mbreti ka pas një gosti dhe qet ushqim, qet mish, këta nuk e hajnë mishin. Thojnë se kem haram. Nuk e hajnë mishin, se thojnë e kem haram me ngran mishin e ju sepse jeni mushrik. Djem të ri më herë kanë shku në ekstrem, se ha mishin këtu të më shku në filan veni se ai e bën me bismillah, këtë tjetër se bismillah, këto të llovi na bojnë, ai shpesh na bojnë të llovi. Na vesin që xhallar tani. Ta dy djem të ri kanë qenë pak më herë kanë kap me fenë kanë kap pak më herë me shtrëngume. Ka thonë na se haj mishin e ju, pse si jeni pa besimtar, ne se kem halal mishin e ju. Mbreti çuditë dhe çka ka thotë, çka ka thojë këta? Thotë kush ju ka mësu? Ka thonë filan rabini ose filan domethënë njeriu i fesë. Edhe e merrat rabinin, e merrat njeriu i cili ka qenë prej dietarëve të fesë së Isaut alayhis salam dhe i thotë që po në fenë tonë e kem ndaluar për shkak se ju nuk e besoni Allahun, nuk e besoni pejgamberin, jeni mushrik. Mbreti thotë mos më qenë që tek ne çështja e derdhjes së gjakut është e madhe, të kisha mbyt më një herë. Do thotë largo prej këtu më një herë, shoh vendin tëm edhe largo. I thotë këtij njeriu i cili ka qenë prej së fesë. Mirë po ky Selmani radiallahu ta'ala anhu dëshiron që ta ndjek këtë dietar në mënyrë të mësoj nga feja. I pëlqen shumë të mësoj nga feja. Dhe e prit djalin e mbretit më u bë gati që më unisë së bashku, ky vënohet djalin e mbretit se normal nuk lihet sipas gjuhës së sodit të kullerave, nuk lihet një pallat mbretëror për më shku me ndjek një njeri aq të thjesht me mësu fe. Edhe vanohet Selmani radiallahu anhu, nisë dhe i thot ky njeriu që unë jam në Mosul të Irakut, aty thot është një vend ku i bëjmë ibadet Allahut azza wa jall, jam një 70 veta i bëjmë ibadet Zotit xhaleshanu. Edhe niset Selmani radiallahu ta'ala anhu mbrin në Mosul të Irakut, ku aty e gjen të njëjtin njeri i cili ka qenë domethënë pris fetari i tyre, ka bëj ibadet shumë saqë Selmani te i kalon në ibadet të gjithëve. Selmani radiallahu anhu ka qenë ibadetxhi i madh, saqë ky njeri i fesë thot pak ma gadal o djalosh, ka thonë se kam frikë që ti kime lën krejt, se kur ta shtërngosh qatë shumë tani dikur e lën krejt, ka thonë pak me bëj ibadet, mos u lodh duke bëj ibadet, po ma pak edhe me vazhdu në stop me bëj ibadet. Dhe ky djalosh pastaj vazhdon ibadetin. Selman el-Farisiu derisa vjen koha që ky njeri i fesë largohet prej Mosulit dhe shkon në Beitul Maqdis, në Mesjidul Aqsa. Dhe i thot Selman el-Farisiut që dëshiron me ardhmë mu eja. Selmani radiallahu ta'ala anhu shkon me te në Beitul Maqdis, në Mesjidul Aqsa, dhe aty i thot ky njeri i fesë, i thot këtu thot në këtë xhami i dhon mësim dietarët e dynjas, dhon mësim ulemaja e dynjas. Shko dhe mëso merr dije prej tyre. Pse? Sepse njeriu kur merr dije dashur vëllezër, duhet me marr si rregull jetësor. Njeriu kur ulet edhe mëson prej njerëzve të dijshëm, nuk ka mundësi mu bë ekstremist.
Këto dëmë në marë, rregull. Nuk ka mundësi më bë ekstremist i fesë. Kur ulet edhe mëson të dietarët e duhur, të njerëz të fesë, të njerëz që kanë dije, diapazon gjon dijes, dhe i mërron dietarët, shkon te ky herë, te ajte, e shet dijen e tyre të madhe, s'ka mundësi më bë ekstremist. Njeriu mund të më bë ekstremist kur mëson vetë të njëri. Veç të një mëson, edhe veç kryet e tij na e man. Nuk ka mundësi kështu, mi zgjedh njerëz të duhur me mësu dije sikur Salman al-Farisiu. Një ditë prej ditëve, Salmani radiallahu ta'ala anhu kthehet duke qajt. Kthehet duke qajt tek ky njeri i cili ka qenë prej dietarëve. Thotë, çka bëu Salman? Thotë, wallahi, thotë, krejt ata që kanë qenë para neve, na i kishin marrë sevapet krejt, se unë kanë qenë shok pejgamberëve, ka pas pejgamber shumë. Thotë, s'ka më pejgamber, na i kishin marrë sevapet krejt. Dhe sa ky dietar i krishterë thotë, jo, është koha që me ardhë një pejgamber tek arabët, thotë, shko, thotë, pasoj atë, edhe ka po fort pas fesë të tij, sepse ajo është e vërteta. Ka ardhë koha, thotë, që me ardhë ai pejgamber prej arabëve, dërsa unë, thotë, nuk muj me arrit, sepse ka qenë i shtyrë në mosh. Dërsa ti, thotë, shko, thotë, mësot tek ai. Në transmetime tjera të Salman al-Farisiut, Salman radiallahu ta'ala anhu shkon te mëson tek kryesori i krishterëve në Beitul Maqdis, derisa vdes ai, dhe e marrin dhe e çojnë me varros, se Salmani dëshmon se ka qenë njeri i prishur. Nuk ka qenë njeri i devotshëm, qysh është shfaqte jo, ka qenë njeri i devijuar, thotë, ju ka marrë juve pasuri edhe e ka fsheh. Edhe thotë, fillon venin e kanë çypat me are, edhe i del ashtu. Pastaj shkon në Antaki, mëson tek një njeri i devotshëm, derisa i vden vdekja. Thotë, ku po mblen tashmë? Njerëzit shkon, thotë, nuk kam betë dikush në fenë e Isaut ashtu siç duhet, vetëm në Mosul. Shkon në Mosul dhe aty mëson gjithashtu derisa i vden vdekja atij dietari dhe thotë, ma nuk kam betë dikush që e çon fenë e Allahut ashtu siç duhet, por ka ardhur koha e shfaqjes së një pejgamberi, i cili do të bën hijret në mes një vendi i cili është mes dy vendeve me guralec të mëdhaj, Hirratejni, gur të zi, gur të vegjël të zi. Medinja Resulullah është ashtu. Më thonë, ka të hysh prej Mekës për në Medine, kush ka qenë e din, jenë disa venda me guralec të zi, të thuhet ishe jenë Mars, jenë për shkak të kratereve vulkanike. Ndalmi prej Medinës gjithashtu është i njëjta gjë, do më thonë jenë guralec të vegjël të zi. Do të është në atë vend do të bën hijret Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe thot Selmani, thot, a ka në i farsheja? Çfarë sheja ka që unë me ditë që është pejgamberi Allah? Cila sheja ti? Sheja e parë thot është ka vullën e pejgamberëve në anën e djathtë të krahut të tij, në shpatullën e djathtë të krahut të tij. Shenja e dytë thot është nuk e han sadakan. Nuk e han sadakan sepse është haram për pejgamberët. Ndërsa e han dhuratën. Nëse jep diçka dhurat, ai han, ndërsa sadaka për shkak që jepet fukaras, nxirren nga pasuria jote, ka nuk e han pejgamberët. Ky nuk e han. Edhe Selmani radiallahu ta'ala anhu niset për në Medine. Në një rivajet ka qenë çoban i deleve. Një transmetim ka qenë çoban i deleve në Medine tek një njeri. Një transmetim tjetër e marrin Selmanin e shesin rob dikush. Domethënë ja marrin gjithë pasurinë edhe e shesin rob tek jehudët e Medinës. Tek jehudët e Medinës, dhe të cili ka qenë njëri që ka marrë vesh në palma, ka qenë hyper në palmë, derisa i kanë dëgju në poshtë, duke bisedu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thonë që ka ardhur një njeri prej Mekës, dhe i cili po pretendon që është i dërguari i Allahut. Dhe ky kur e ndëgjon zbret shpejt. Dhe shkon tash shenjat me zbatu që ja ka tregu njeriu i cili ka qenë domethënë prej njerëzve të fesë. E merr një pjatë, në një transmetim thotë kanë qenë hurma, një transmetim thotë kanë qenë buk me mish, dhe i çon te dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë, "Kët e ke sadak nga unë." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, "Jep ja shokëve të mi det han, edhe nuk prek prej sadakas." Në ditën tjetër ja dërgon një pjatë prapë të njëjtë dhe i thotë, "Kët e ke dhurat nga unë." E ke dhurat. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ulet dhe han së bashku me ta. Thotë u plotësua e njëra, u plotësua dhe e dyta. Të tretën nuk mundet me e pa shenjën në krahun e tij sepse ka qenë i veshur,
derisa ka vdek një prej sahabëve radhiyallahu ta'ala anhum ecma'in, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon me varros dhe I bjen gjybja e tij dhe e sheh domethënë anën e djathtë të tij vulën në pejgamberllakut dhe I gjuhet në shpinë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. I gjuhet në shpinë dhe e qaf shumë dhe fillon me çajt Selmani dhe I thot çka o bë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'po din gjatë çka është ka ndodhur. Atëherë ja tregon tregimin prej fillimit deri në fund. Selmani radhiyallahu ta'ala anhu se çfarë njerëz ka kalu rrugës, çfarë ibadete ka pa gjatë rrugtimit të tij deri te Islami, deri te pranimi I Islamit, dhe çfarë njerëz ka qenë rrugës, çfarë dietar kanë qenë atë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. I thot Selmanit radhiyallahu ta'ala anhu, ja Selman hum min ahli an-nar. Nëse nuk besojnë mu, do të jenë prej banorëve të zjarrit. Selmani është çuditur nga Resulullah. Çfarë ibadetet mëdha thot bojnë ata? Çfarë ibadetet mëdha bojnë ata? Allah azza wa jalla zbrat këtë ajet innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allah azza wa jalla zbrat për këtë ajet ku Allah thot ata të cilët kanë besuar në Allah azza wa jalla dhe besuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të cilët ishin jehudë të krishterë apo sabej dhe kanë bërë vepra të mira dhe kanë besuar dhe Resulullah, s'ka frikë për ta dhe as nuk do të ketë pikëllim. Deri në ditën e Kiametit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Hadhihi al-aya nazalat hadhihi al-aya fi ashabik." I thot o Selman, kjo ajet ka zbrit për shokët e tu. Kjo ajet ka zbrit për shokët e tu që ke kaluar për ta. Dhe I thot: "Men mata ala dini Isa, mata ala al-Islam." O me thot ai I cili ka vdek në fenë e Isaut a.s. wa mata ala al-Islam qabla an yasma'a bi, ka vdekur në Islam para se më dëgju mu. Ata të cilët kanë vdek prej periudhës së Isaut deri te ardha e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata janë musliman, kanë vdekur si musliman sepse kanë pasur pejgamberin e Allahut. Pastaj thot: "Fa huwa ala khair." Ai ka qenë në khair. Thot: "Wa man sami'a bi al-yawm wa lam yu'min bi faqad halak." Ai që kanë dëgjuar thot për mua sot, edhe nuk më ka besu, ai do të jetë I shkatruar, ai do të jetë I shkatruar. Për këtë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon që ky ajet ka zbrit për shkak të Selman al-Farisiu. Për arsye se pejgamberët e Allahut janë vëllezër. Kohën e Musës alayhi salam që ne I kemi sqaruar cilësitë e tyre dhe që kanë qenë bani Israil në Medinë. Allahu xhalla wa ala na tregon që ata të cilët e kanë besuar Musa alayhi salam deri te ardha e Isaut alayhis salam dhe kanë vdek musliman dhe janë në xhenet me lejen e Zotit. Kur ka ardhur Isa alayhis salam, nuk e kanë besuar si pejgamber të Allahut faqad halaku, janë shkatruar. Kanë devijuar nga rruga e Zotit sepse se kanë besuar pejgamberin e Allahut Isa alayhis salam. Pastaj ata të cilët e kanë besuar Musën edhe Isaun së bashku dhe deri te ardha e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë vdek janë në Islam, kanë vdek në Islam, kanë vdek musliman. Kur ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kanë dëgjuar për ardhjen e tij, nuk e kanë besuar si të dërguar të Allahut faqad halaku, thot Resulullah, janë shkatruar dhe Allah azza wa jall e ka zbrit ajetin surës Ali Imran 85, "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal min wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Men janë masti ajeti. Allah azza wa jall zbrit surën Maida, surën Ali Imran ajeti 85, ku Allah azza wa jall thot: "وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا." Ai që kërkon fe tjetër përveç Islamit, فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ, nuk do I pranohet atij وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dhe në ahiret do të jetë prej të humbur për arsye se e kanë mohuar një pejgamber të Allahut dhe pejgamberi I Allahut kur mohohen I gjithë zinxhiri I pejgamberëve të Zotit xhalla shanuhu wa taqaddasat isma'u, sepse pejgamberët e Allahut janë vëllezër dhe mohimi I njërit prej tyre, domethënë mohimi I të gjithëve. Sikur ne musliman me thonë unë nuk e besoj Isaun si pejgamber, atëherë ti automatikisht I thu fesa Allah ditën e mirë. Ose I thu që se kom besu Musën alayhis salam, ose pejgamberët të cilët janë të cekur në Kur'anin famlar. Mohimi I njëri prej tyre do të thotë mohimi të gjithëve, sepse pejgamberët e Allahut janë sikurse shtafeta e cila është në atletik, që e marr shembull shpesh. Shtafeta në atletik janë garë e cila përbëhet nga njerëz të ndryshëm, por që janë garë të gjithë. Njëri e merr shtafetën e çon deri 100 metra, ja jep tjetrit, tjetri e çon deri 100 metra tjera.
jep tjetrit, ose 200, ose 400. Dhe kështu vazhdon derisa mbrin pikën e fundit. Qofse njëri prej tyre del prej garës, ka dali tër grupi prej garës, nuk vlen ky që e ka çu deri në 100, ai tjetri tek 400 ka dështu, dështon edhe këtë 100. Sepse janë të gjithë në garë. Edhe pejgamberët e Allahut janë kësaj, janë të gjithë në garë. E i fundit që e ka marrë shtafetën e Allahut këtu, qofse na lejohet më thon këtë formë. Librin e Zotit të Kur'anit famlar është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka çu misionin deri në fund. Mohimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mohimi të gjithë losës së pejgamberëve. Është mohimi të gjithë rrugës së pejgamberëve, për këtë edhe Allah azza wa jall kur e zbret këtë ajet ju bën me dije Bene Israelëve të cilët kanë qenë edhe në Medinë, të cilët kanë mohu shpesh, janë pendu shpesh, kanë mohu shpesh derisa kanë merituar dhërimin e Allahut. Allah zbret këtë ajet me avë me dije që për të qenë i kanë bit pejgamberëve, kjo nuk çon pesh fare hiç, për që je biri hoxhës edhe nuk falesh, edhe bën gjë që dere djeg zjarri xhenemit që të kall krejt, se kjo punë nuk shkon me të njofshëm. As nuk shkon që je biri pejgamberit ose që je djali i hoxhës ose haxhis. Pejgamberi Allahut ka qenë i ka thonë Fatimës puno për ahiret, sepse tek Allahu nuk mund me të bëj kurrë. Abbas migje ka pas ka thonë puno tek Allahu për ahiret, sepse për çka më ki mu pejgamber tek Allah azza wa jall nuk mund me të bëj kurrë. Domthon kjo çështje nuk është çështje loze, nuk është çështje domethënë familjarizmi, nuk është çështje farefisi të caktuar, por është fe e Zotit që ka zbrit tek pejgamberët e tij, e që i fundit ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë Allah azza wa jall thot, ata të cilët e besojnë Allahun, edhe të cilët ishin të krishterë ose judës sabej, por që e kanë besuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ata do të kenë shpërblimin tek Allah subhanahu wa taala. Qofse kanë dek para ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata kanë qenë në rrugën e dur, kanë qenë pranë në fenë e Zotit xhallahu ala, derisa ka ardhur pejgamberi tjetër që është dashur ta ndjekin atë dhe jo domethënë të mbesin në rrugën të cilën e kanë pasuar ata. Por kjo jetë është shumë e rëndësishme dashur vëllezër besimtar, që neve si musliman na mbush mend dhe ta mbush me iman dhe me besim për ta kuptuar mirë historinë e pejgamberëve, rrugtimin e tyre, vështirësitë që i kanë has ata gjatë rrugës për ta pru këtë dinë të Allahut në këtë vend dhe për ta pru dinën e Zotit dhe për t'ia shpërndar njerëzve. Kjo është një çështje që neve duhet na brengos, për arsye se ne e posedojmë edhe duhet t'ia dham hakun. Duhet t'ia dham hakun asaj që cilën e posedojmë prej fesë së Zotit xhallahu xhanu, prej ibadetit, prej thirrjes, prej butësisë, prej urtësisë, në mënyrë që të thrasmi në rrugën e të gjithë pejgamberëve, sepse të gjithë ata kanë qenë vëllezër, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të na bashkojë me ta në xhenetin e tij, na bëj të mundur pasimin e rrugës së tyre, rrugën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, rrugës së Salman al-Farisiut, i cili ka qenë prej sahabeve shumë i dashur te pejgamberi, i cili pasi që e kanë dëgjuar këtë tregim, i ka thonë Salmanit tregoja të gjithë banorëve të Medinës sakrificën tonë që ke bërë për me gjetë rrugën e drejtë, historikun tonë sepse është e vërtetë dhe ajo që jam unë jam hak, dhe ata e kanë njoft Resulullahun ashtu siç e kanë udhëzuar që të shkojnë në Medinë sepse e kanë ditë që do të vjenë në Medinë. Për këtë arsye edhe fisët Banu Qurayza, Banu Qaynuqa, Banu Nadir të Banu Israilëve kanë qenë në Medinë për shkak se e kanë ditë që në Medinë ka më bëj hijret një pejgamber prej pejgamberëve të fundit. Për këtë edhe janë shku prej Mesjidul Aqsas dhe janë shku në Medinë, mirë po kur është ardhur Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe e kanë pasur që është prej arabëve dhe jo prej tyre, nuk e kanë besuar për shkak të mendjematësisë dhe jo që nuk e kanë njohur që është pejgamberi Allahut. Duke lutur Allahun të na falë neve dhe juve. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.